Adheu I shpall luft Donaldit, ngacmon Beatrixin dhe nxjerr mesazhe të cilat nuk priteshin, mesazhe me Borën, madje mund të themi që në këto mesazhe kompromentuese ka diçka të cilën ju duhet ta shihni me patjetër. I ftuar tek emisioni I Ester Bylykut. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Adheu ka folur për jetën e tij, për bëmat e tij, gjithashtu edhe për të gjitha gjërat që ai ka dashur të bëjë dhe për të gjitha ato që është akuzuar në rrjetet sociale. Adheu ka folur për raportin e tij me moderatoren Bora Zemanit duke thënë se ka një raport të mirë si moderator ish konkurent dhe asgjë më tepër. Ester ka kërkuar që Adheu të nxjerr bisedat e tij me Borën dhe ai ka nxjerr bisedat përpara kamerës duke treguar që ai dhe si Bora I çojnë puthje edhe zemra njëri tjetrit. Por ajo pyet pse është emri si Bora, sepse kjo është një mike e tij dhe ai është shkurt e thret Bora. Duke dashur kështu të anashkaloj këtë situatë, ka treguar se me Borën ka një afërmitet pavarësisht se ai nuk e ka thënë siç është e vërteta.